Në këtë film të dashur fëmijë, do t'ju tregojmë historinë e një shqiponje, të Sokolit dhe të Rudinës. Miqësia midis fëmijëve dhe shqiponjës lini në një natë dimri kur gjermanët e plagosin shqiponjën. Për shumë ditë me radhë, fëmijët u kujdesën për shqiponjën. Të lumë të Rudin, sa do të gëzojnë partizanët kur të shojnë këtë flamur? Ti, Bubi, duhet kujdesesh për Baktin, sa të kthejmë unë. Sokoli i vendosur nuk e dorëzon flamurin. Të thras njërë shqiponjën, mendoj ai. Po nuk erdhi do t'hidhem nga shkemi duke thirur roft Shqipëria e lirë.
Sokolli dhe Shqiponia shkojnë fitim tartë tek partizanët. Në Alpet Shqiptare jetojnë edhe sot e kësaj dite Sokolli, Rodina dhe Shqiponia e pamposhtur e maleve.